Dario, thirë duha ndalim shkurtimisht tek një temë që ti një pikë që ti përmend, 7 milionë euro është kosto. To para do paguheshin nga Shqipëria, pra do ishte qeveria jonë që do paguante 7 milionë euro që Giro të niste në Giro d'Italia të niste në Shqipëri. Questo non lo sappiamo con precisione. Këtë nuk e di me saktësi. Në Itali, në etapat e ndryshme që ka gjatë kësaj, gjatë këtij eventi sportiv, janë rajonet vetë që paguajnë, bëjnë pagesën, që investojnë për të pasur etapa në rajonet përkatëse, pra veprojnë qeveritë rajonale, si për shembull në Piemonte dhe në Lombardi, por kemi pasur një spostim të etapave edhe në Rom, sepse çështja është kush investon më shumë i merr etapat në shtëpinë e tij. Kështu funksionojnë në Itali, ndërsa në Shqipëri nuk e dim se si funksionon kjo skemë. E kuptoj, pra, a dihet kush ka negociuar për çmimin, Dario, apo është e kotë të pyesim se mund të ketë qenë vetë Meloni dhe Rama që kanë diskutuar për çmimin? Për ta ulur këtë çmim që ti the? Edhe kjo është një pyetje pa përgjigje që kur diskutohet për organizimin e Giros, me saktorve që organizojnë eventin, që përfshin edhe çështjen e rrugëve, pasi rrugët duhet jenë të asfaltuara. Ndaj në këtë rast, kjo çështje ka qenë patjetër në tryezën e bisedimeve, por nuk e dim nëse ka pasur dialogje mes dy qeverive. Megjithatë, diçka mund të ketë pasur, por jo për çmime, jo për çështje çmimi, më tepër për qendrat e emigrantëve, për që se sa për ato sportive, se sa për çështjet sportive. Dario, shkurtimisht, dhe 2 minuta të fundit do të mbaje, se di që duhet vijosh lajmet në Meridio News. Qendrat e emigrantëve, ka shumë artikuj që flitet për çfarë do ndodhë tashmë, për cilët janë më të rejat më të fundit që mund të asirë nga Italia, lidur me dy qendrat e emigrantëve, atë në Shëngjinë edhe në Gjadër. Qëfar do ndodhë, do të vinë sërish emigrantë, për i të vendimi gjukatës europiane, qëfar mund të thuash, shkurtimisht? Tutto dipende da come gjithçka varet nga vendimi i frontit gjyqësor. Ka pasur shumë apele dhe për momentin është gjithçka e bllokuar. Kemi një ngërç. Ditë më parë, gazeta italiane Il Manifesto shkroi se ka një mobilizim të vogël. Kështu një kooperativ nga Roma që është pjesërisht që menaxhon këto qendra ju desh të kthehej në Itali. E njëjta gjë vlen edhe për forcat e rendit të stacionuara në Shqipëri. Por qeveria dhe konkretisht Ministria e Brendshme ka theksuar se linja mbetet e njëjtë, që qasja e saj mbetet e njëjtë, që këto qendra duhen bërë funksionale. Dario De Luca, shumë faleminderit për gjithë detajet që solle nga Italia lidhur me Giro Italias, por edhe me çështjen e emigrantëve. Unë turoj punë të bardhë dhe padyshim do jemi sërish bashkë, sepse lajmet që lidhen Shqipërinë me Italinë janë shumëta, siç është kjo e garës, por edhe e qendrës së emigrantëve. Faleminderit, uroj një vim ditë sa më të mbar nga Tirana dhe gjithmonë mirëpritur në Euronews edhe në Shqipëri.
Okej, okay, dashur miq. Këto ishin zhvillimet që kishim zgjedhur për sot, për lajmet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Shkarkoni aplikacionin Euronews.al në App Store dhe Google Play. Mos u largoni, pas pak vjen kolegu Ilir Gazaferi me të tjera zhvillime shumë interesante. Bashkë do shihemi sërish nesër në 11:30. Deri atëherë, kalofshi bukur.